Rrethi malor I Pukës në veri të Shqipërisë është përfshirë këtë vit në javën evropiane të lëvizjes. Kjo nismë synon të reklamojë vlerat ekoturistike dhe tradicionale të zonës, ashtu si pjesa më e madhe e rrethave veriore të Shqipërisë dhe Puka, me gjithë pasuritë e shumta natyrore, vazhdon të përballet me ritme të ulta zhvillimi krahasuar me pjesën tjetër të vendit. Korrespondenti I Zërit Amerikës Pollum Sulo sjell reportazhin. Ashtu si pjesa më e madhe e rrethave veriore të Shqipërisë, edhe rrethi I Pukës ka pasuri të shumta natyrore, të cilat kohët e fundit banorët e saj po synojnë t'i vënë në shërbim të zhvillimit dhe përmirësimit të ekonomisë së tyre familjare. Banorët zgjollën këtë vit javën europiane të lëvizjes për të promovuar krahas lëvizjes në natyrë edhe vlerat ekoturistike dhe tradicionale të zonës së tyre. Bjeshkët e Pukës, liqeni I Komanit, hanet të ndërtuara sipas traditës për vizitorët e huaj, së bashku me veshjet dhe folklorin e zonës, janë vetëm një pjesë e pasurive që pukjanët po promovojnë gjatë javës europiane të lëvizjes. Puka është një vend me një përhapje gjeografike, me një klimë mrekullueshme, e cila është ilaç për shëndetin e njerëzve në radhë parë. Ka një traditë shumë të mirë në përhapjen e ekoturizmit dhe vlerave kulturore të këtij vendi, po dhe traditës shqiptare gjithë zonës veriut. Atë Giovanni Fjaki është drejtuesi I qendrës Atë Mill Troshani në komunën Lufçarret të Pukës, një qendër kjo që prej vitesh po nxit kultivimin e prodhimeve vendase si një mundësi për eksport, punësim, por edhe për t'u ofruar vizitorëve të huaj traditën vendase. Për njerëzit që vijnë nga qytetet, për njerëzit që vijnë edhe nga jashtë shteti, është vërtet e veçantë mjedisi, janë të veçantë disa prodhimet që ne mund të përdorim këtu. I riu Artur Zaja, I cili organizoi në Pukë javën europiane të lëvizjes, apelon për një mbështetje më të madhe për rrethin e Pukës, pasi ky rreth malor sipas tij ka të gjitha mundësitë për të zhvilluar një turizëm gjithvjetor. Java europiane e lëvizjes ka si mision sensibilizimin e opinionit publik për të marrë me aktivitet fizik dhe me sport. Ne zgjodhem Pukën për të promovuar vlerat turistike që ka Puka dhe rrugën e trashëgimisë kulturore. Në Pukë ka potenciale të jashtëzakonshme për zhvillimin e turizmit malor dhe me këtë rast unë dua t'ju bëj një apel gjithë shqiptarëve, por jo vetëm, edhe turistëve të huaj që të vinë në Pukë, sepse në Pukë mund të zhvillohet turizëm malor I bardhë dhe I gjelbër. Rrethi I Pukës ka mbetur larg rrugëve të komunikimit, kjo për shkak të ndërtimit të rrugës së Kombit që lidh Shqipërinë me Kosovën. Por kjo sipas banorëve nuk zbe vlerat ekoturistike të rrethit të tyre, vlera këto që ata besojnë se mund të ndihmojnë në përmirësimin e jetesës dhe ekonomisë së tyre familjare. Për Zërin e Amerikës nga Puka, Pollum Sulo.